paka tjetë, ja ku bën shumë. Për mua, ideja duke u kthyer te logjika e zotit Lubonja, ideja që sot jemi në fazën e parë të tranzicionit, kur politika ishte direkt në kontrol, drejtësia ishte direkt në kontrol të politikës. Pra, mbani mend dënimin e famshëm të Fatos Nanës, që ishte direkt, pra merrte urdhra direkt prokuroria, drejtësia me telefon nga presidenti Kos. Unë nuk mendoj, me logjik, që jemi në atë fazë. Pra nuk mendoj që këta gjykatës marrin urdhra me telefon nga kryeministri, janë të ndikuar patjetër, janë të frikësuar nga pushteti shpesh. Ka lidhje familjare ku natash patjetër. Por nuk mendoj që kjo mund të shpjegojë gjithë vendimarrjen, sepse do ta shikojmë vendimarrjen e sistemit drejtësisë në tërësi. Do ta shikojmë edhe kur merrni ulën, edhe kur e humni dhe kur e rimerrni. Nga sepse pastaj vijem në logjikën që kur e marr unë është e drejtë, kur e humb pas është e padrejtë. Po këtë është gjë që ta shqiptar. Çdo palë që humbet thotë që është e padrejtë. Palë që fiton është e drejtë. Me këtë logjik nuk e zgjidhet dot. Jo, shiko, se përmendë ça thash unë, po nuk e di a ke cituar drejt. Ndoshta jo, ndoshta jo. Domethënë unë thash që se çove direkt ke 97-a e poshtë. Unë fola për një situatë kur kemi pasur një periudhë, po them, relativisht më normale, në brenda anormalitetit shqiptar, ku drejtësia ka qenë e kontrolluar nga tre banda, pra stash për 97-ën e këtej, ku drejtësia nuk prekte politikanët, që bënde korrupsionet e veta, por kishte bërë një pakt me klasën politike, që është periudha, po themi nga 2000-shi, mbasi e morën socialistët, gjeri në 2017-ën, dhe thoja unë. Faza e dytë. Kjo është një faza e dytë e historisë Shqipërisë, ku ka pasur më shumë ekuilibër, ku si që dim, edhe me prova është, domethënë, drejtësia, edhe gjykatat kushtetuese kanë marrë vendime edhe kundër vendimeve të qeverisë më shumë, edhe kanë qenë, sepse kanë qenë të zgjedhur nga tre palë. Unë jam nga ata që mendoj se reforma në drejtësi, kur u bë, nuk u bë për të bërë një drejtësi akoma më të mirë, akoma më të drejtë, por u bë me një mbrapa qëllim për ta kapur drejtësin partia në pushtet që kontrolloi, që kërkoi dhe tepsin të plot në 2017-ën. Dhe i kërkoi gjithë institucionet. Dhe prandaj, teza ime është që në këtë fazë jemi në një situatë ku drejtësia nga pasive ndaj politikës, duke i lënë të gjithë dhe duke bërë pushtetin e vetë, është bërë ose po bëhet gjithnjë e më aktive ndaj opozitës për të sulmuar dhe për të shkatruar opozitën, se kemi edhe prova tjera, jo vetëm këtë, jo vetëm drejtësinë. Botë shikojmë, do më se ka një strategji për shkatrim në opozitës, kjo është teza ime. Botë shikosh rastin me Gonikal, nuk kemi pasur 2017, rast si Gonikali, si me Gonikal, që të angazhohen edhe të huajt në mënyra indirekte në një intrigë për të shkatruar opozitën shqiptare. Prandaj unë them që dhe drejtësia është në këtë vazhd dhe ky është shqetësimi im që e ka përzën opozitën pse Sali Berishës. Është për gjithë ne që bëjmë opozitë, që duan të themi zë kritik, që duan të bëjmë kritika dhe është një rrezik më i madh. Tani, këtu mund ndahen opinioni se dikush më thotë jo, se këtu Rama ka bërë një drejtësi më të mirë. Se po thotë, ne po thotë Kajsiu. Da që pa Kajsiu, po, Kajsiu. Unë them që nuk është kështu. Se po thotë Kajsiu, se duhet të shkojtë në publicitet. Po të mbetim, dakor, tani të mbetim të logika, po atërë si pas kësaj logike i bje, që dhe gjitha goditjet, që kjo drejtësi e reflas për spakun, paktun, apo krimet e rënda, ka bërë ndaj qeverisë, se ka bërë goxha. Më shumë se, apo jo, që nga zbos kërë e minisër, jam bërë tjesh për të justifikuar goditje ndaj opozitës. Po, si pas me e është fasada. Kjo është e re. Është fasada. Pra kjo është një fasada. Po, fasada për të goditur në zemër opozitën dhe në këmbë qeverinë. Po, do me thëmë. Dhe në thebin e vetë rezultati është një drejtësi më e instrumentalizuar që rrezikon të shkoj edhe më përtej dhe kur flasim për spakun. Dhe ndërkombëtarët janë pjesë e kësaj, apo jo? Ndërkombëtarët, për mendimin tim, janë
pjesërisht me vetdije, pjesërisht pa vetdije, pjesë e kësaj, sepse koha ka provuar që shpeshherë ata kanë bërë dhe gabime në rastet më të mira, ose janë korruptuar në rastet më të këqija, dhe nuk është se unë i ndaj ata si kur janë ata arbitri, sepse po të filloj të rëgoj shëmbujt e se që ka bërë Amerika në përvëndet ndryshme, për të thënë që ajdo, drejtësia dhe drejtët e njeriut nuk janë që parë që ata... Ke një reflektim tjetër para publicitetit? Bot kujtoj dhe në Kosovë, kështi umbajten ata që sot janë burgë për sa kohë umbajten pushtet, apo jo, për të kuptuar që duhet të shikojmë me... Pra ka i shkjot, ti po e konsideron një qështë e drejtësisë qështë e Saljani dhe jo një qështë e politike. Pa tjetër, është qështë e politike, se ka efekte politike, qështë ashtrojët si do përbalët opozita me këtë... Jo, po është i vendim politika, apo është i vendimi drejtësisë për ju? Për mua është një vendimi drejtësisë që ka efekte politike, nuk mund t'i dash të dyja. Tani, ju po thoni, është i drejt apo jo vendimi? Jo, nuk po them atë, është ndikuar nga politika. Unë mendoj që po, është ndikuar, ka të bëj pra... Unë nuk mendoj që është bardhezi, pra është një 100% e pavarur ose komplet e kapur. Aty ku ndaj me Zotin Lubonja është që logika e Zotit Lubonja në qënë drejtë konspiracionit, sepse i bje gjithishka është konspiracion. Jo, që konspiracion? Në kuptimi që gjithishka është programuar për një qëllim vetëm, për shkatrimin e opozitës dhe në funksion të kësaj... Nga në Ramës, po. Pra, nga në Ramës. Po. Dhe me sa e njohën Shqipërinë dhe botën përgjithësi, problemi me këto lloj logika është kaq të planifikuar, se këtu jemi rrumpall, dhe këtu është shumë vështirë të kontrollosh gjithë këto faktor për të bërë këtë godinë finale të opozitës, pra të ngritja një institucioni. Se më pse janë ndërtuar diktaturën, më fal. Se më konspiracion ka për Putini. Po jo, i ka kapur oligarkët, po vëlla, po i sojmë, i ka kapur oligarkët, ka kapur drejtësinë, ka kapur mediat, çka konspiracione ti ke sheshë ti thua ç'a? Se mendoj që jemi, shiko, si thosh, unë mendoj që është kështu. Rastin e Putinit që ta. Unë mendoj kështu, po ta jap si eliminon ato i eliminon dhe fizikisht. Dhe në rastin e Putinit nuk ekziston një spak. Po mos është konspiracion, pra, nuk është konspiracion. Janë politika për qëndrimi i pushtetit. Dakor, pra, dakor. E bën Trumpi, dhe shti bën të Trumpi në Amerikë këto. Pse që unë konspiracion? Do të kapë të drejtësin, do të bën të ndronë edhe ligjin për të më shumë se dy herë president. Trumpi i kapë dhe ka vënë shumë gjyqtar federal, pa tjetër, dhe ka për shumë. Atëherë pse që unë konspiracion? Por në rastin konkret, pak nuk më rezulton që sot ai që është kryetari i spakut, i ishte ai që dëshiron të Rama. Nuk më rezulton që gjithçka që bën spaku apo gjithçka gjithkush që vjen nga spaku vendoset direkt nga kryeministri. Kjo nuk më rezulton. Tani mund të ndodh kjo më vonë. Dhe gjithë kjo ideja, pra kjo logjikë që ju zhvilluat që u ngriti këtë institucion, goditi një apo dy të vetët në mënyrë që të legjitimoj për të rënë opozitës, më duket të jetë vështirë për të zbatuar një vend të... Letë marim dhe një element tjetër, më duhet të shkojmë publicitet, do të vazhdoj. Po, ja marim një element tjetër. Berisha për shëmbull i hetuar, Meta i hetuar, Mediu i hetuar, gjithë opozita i hetuar, Saljani në burg. Po, flasim për krerët, për krerët, e mbështet kjo tezën e Lubonjës? Po, jo. Po, jo, më përshik oligarkin të kapur gjithë, shiko krim në organizuar të futur në ekonomi. Teza e Lubonjës nuk kupton edhe diçka tjetër që të gjithë të pafajshën. Pra, shkatrim në opozitës, pra. Kapin institucione... Nuk kupton që këta janë të pafajshën, pra nuk kupton që Berisha është... Që Meta është i pafajshëm dhe flasim për figura që kanë 30 vite. Pra, unë mund t'ja pranoj konspiracionin e Ramës, por ndoshta nuk dyshe ka që thjesht për Ramën, po t'ishe dikush tjetër aty. Pra, janë dhe këta në konspiracion, këta po rrinë që Ramës t'i funksionojë konspiracioni. Tani kjo është... Pra, kjo është vërta pak më kompleksëm. Shiko, kjo është si kur futi Fatos Nano, edhe unë mendoj që edhe Fatos Nano kështë bërë korupcion. Po se futi Saliu për se kishte bërë korupcion. Në 94. E pra, është e njëta histori, ky është problemi. Jo, nuk mendoj që është... Unë mendoj që ai nuk ishte për korrupsion, me që na nuk dënua dhe pastaj e bëri korrupsion. Ishte për korrupsion, dhe paradokset e akuzuan për korrupsion, i vogël, jo kështu të mëdhaj siç bën tani, me gjëra të vogla. Ato ishte mendima italiane çka korrupsion. Dhe ata duan të pafajshëm në Itali, do të mos i bëkan korrupsion mendima që mjep tjetër. Se si ishte mendim qeverisë. Tani mirë pra. Dhe prokurori, dhe ai që dënoi që mos gaboj është sot avokati zotit Berisha që dënoi Fatos Nanon, a ishe urdhëruar direkt atëherë, tani ju e dini më mirë se unë, se keni bërë edhe lutje. Po, ti më mirë pra dhe, ti thua që s'kishte bërë Nano korrupcion, po e futi Berisha politikisht. Unë po them kishte bërë korrupsion, po se futi për korrupsion, po e futi politikisht. Kaq. Dhe ka një ndryshim, ka një ndryshim themelor. Ata e me, ai që se një telefon ata që ishte, pra ishte nuk e di, e njëjtë Nano, më mirë se ne. Po. Nano ja u dënua për korrupsion në favor të tretë, pra që kishte favorizuar firmën italiane të bënte korrupsion, mos më ndërhyj. Po, mos po. Kur flasim, mos po, ti mos hapë.
dhe ishte dënuar për korrupsion në favor të firmës italiane. Firma italiane doli e pafajshme, ndërkohë nana ja bënte burg. E pra, atë po thotë Lubonja, pra, u dënuar për korrupsion, por në fakt qëllimi nuk ishte të dënoje ai për korrupsion, nuk ishte interesi Berishës, ishte të futej lider opozitës në burg. Kjo ishte çështja. Mund këtë bërë më vonë, po për kratë rast nuk e gjithë më paralelizmi midis dënimin 94 dhe spakut, mua më duket i sforcuar. Sepse sistemi drejtësis në 94, pavërsisht, ka qenë faza më e keqe sistemi të drejtësis. Pra unë ndaj në tre faza. Faza e parë që ishe komplet i varë nga politika. Kur tëmë komplet, ishe në mënyrë... Jo, jo, po s'po e kushojnë. Faza e parë ishte, po ne me mbajme dhe me Zef Brozin. Pra ishte kur jo vetëm kishte nënshtrim, por kërkoi nënshtrim total, pra kur presidenti merrte në telefon. Faza e dytë ishte indiferenca, pra ju villni bëni për sa kohë më tej. Te faza e dytë jam dakord. Faza e tretë është përpjekje për të bërë i pavarur. Ka probleme, por nuk është si faza e parë. Ndërsa ju ke keni ndahemi tani në këtë, që unë se faza e tretë, faza e parë. Faza e tretë, po vim te faza e parë. Po shkojmë te faza e parë. Unë mendoj që ndoshta mund të përfundojmë, po nuk jemi aty. Unë mendoj okay, mirë, në rregull, lexo atë që kishte shkruar Rama sot. Ja tani. Për bardhin që të kuptojmë se tani do shohim pas publicitetit do flasim për reagimet e Ramës.